Ate Daniel, çfarë është ky peticion, kjo letër, pra nëse mund ta themi në gjuhën më të thjeshtë, dhe çfarë si mund përkthehet në veprime konkrete nga ana e qeverisë së Mbretërisë Bashkuar? Atëherë, kjo letër është iniciuar nga një nga organizatat më të vjetra shqiptare në Britani, që merret me fëmijët e trafikuar apo me ata që janë nën moshë dhe janë në Britani, me njerëz të tjerë. Organizata quhet Shpresa Programe, dhe gjithashtu dhe Miklu apo organizata tjetër britanike, e cila sërish është fokusuar te çështjet e emigracionit ilegal dhe migrantëve në përgjithësi. Ata kanë lobuar tek dy nga lordët e shtëpisë së lordëve në Britani, dhe ky amendament, i cili ishte në 128A, u diskutua në fakt me datë 12 qershor pas orës 1:30 të mëngjesit në shtëpinë e lordëve. Ideja është, apo ajo që lordët thonë, është që edhe ato edhe komiteti i brendshëm i Britanisë, i cili nxori një raport kohë të fundit lidhje me emigracionin shqiptar, kishte paqartësi, sepse në njërën anë thuhet që ne nuk mund të marrim përgjegjësi për 10 mijëra shqiptar që vinë në Britani dhe aplikojnë, qofshin ata nën moshë apo në një moshë adulte, por në krahun tjetër faktet tregonin të kundërtën, sepse mbi 50% e personave që kishin aplikuar dhe atyre që kishin apeluar më tej i ishte dhënë azili. Pra, në syrin e personave që kanë firmosur këtë letër, përfshirë dhe mua, dhe të organizatave dhe të lordëve që e shtynë këtë amendament, thuhet që kemi një korelacion midis fakteve dhe vendimeve të qeverisë, dhe i vendoset, i mshohet faktit që ky është një vendim më shumë politik se sa i bazuar në fakt. Daniel, pra vendim politik sa më shumë i bazuar në fakt, aty citohesh edhe unë CR-ja e cila shprehte shqetësimin pse Shqipëria, por konkretisht nëse merret kjo mas, për çon pra nëse hiqet Shqipëria nga lista e vendeve të sigurta, për ta bërë sa më thjesht, çfarë nën kupton për shqiptarët që duan vinë në Mbretërinë e Bashkuar? Po, me sa kuptojnë atëherë nga marrveshjet që janë marrë midis shtetit shqiptar dhe shtetit britanik, ka një përshpejtim të shqyrtimit të çështjeve shqiptare. Shpesh herë edhe nga vetë personat që merren me çështjet e shqiptarëve që punojnë për home office e kanë raportuar që këta persona janë fakt në vështirësi dhe në rrezik për jetën e tyre apo për persekutim nëse kthehen në Shqipëri. Dhe nëse kjo gjë, pra nëse Shqipëria hiqet nga lista e vendeve të sigurta, shqyrtimi i çështjeve të tyre do të marrë më shumë kohë dhe do i jepet prioritet pozitiv për të vlerësuar çdo çështje case by case, si quhet, një nga një. Për momentin ajo që po ndodh është që kushdo që do vi, sapo ky bill apo ligji i emigracionit ilegal të vihet në jetë, pra, atëherë do të kthehen direkt. Nëse do vihet në jetë gjithmonë, pra pyetja është nëse me duke shpresuar që do vihet në jetë. Me sa di unë, për momentin nuk ka kaluar si amendament, okay. Pra nuk është aprovuar në shtëpinë e lordëve, ama si fushat vazhdon dhe do suportohet dhe do ketë edhe më shumë fushata të tjera për ta arritur në atë gjë. Duhet thënë që është tepër e vështirë, por edhe një herë, nëse arrihet, atëherë ka një trajtim më dinjitar për këto persona që kanë ardhur në Britani, që në fakt sipas gjetjeve të vetë shtetit britanik janë realisht në rrezik nëse kthehen në Shqipëri.